Ka frojës e ferë, se nga shkatronës. Që për fatë të keq nuk rezultoj një gol fitore, nuk dhe dhe sa dhe keq për të dhe sa dhe një të të gol parë të shumë. Jo, realisht, maj s'pari për mjën keq që nuk i morëm 3 pikë, se besoj që jena komptare maj mirë se i po. Që me po, futbolin është këtu, edhe besoj që pjesën e parë kënë nga konë ma mirë, po pjesën e dytë nuk i kina po atë lojën tonë që shumë. Edhe për golin, normalisht jam i lumtur se kam bërë golin e parë për Shqipërinë, edhe jam shumë i lumtur, po besoj që u dashë marrë 3 pikë këtu. Po prapë se prapë, edhe një pikë besoj që nuk është ketë, se kemi ndeshjen e radhës pas 4 ditë me Izraelin që duhet pa tjetër përqendrimi maksimal për ndeshjen. Nuk e di më shumë se do të keni një pyetje për Seferin, se vetëm një nga sfidat se Seferi përveç se është lojtari i Tiranës, një skuadre të kamerat ton tifoz personal është Alesia Bami i Seferit. Do thoya që jemi të lumtur që një lojtar i ynë shënon dhe si e ka përjetuar ai këtë emocionin e golit parë në kontare Seferi. A do jenë shumë të tjerë mbrapa çan di si e ka Seferi? Po, thashë më herët Manush se jam shumë i lumtur, padyshim jam shumë i lumtur që kam bërë golin e parë, se kam prit me kohë, din gjithë edhe erdhi sot, po kisha pas që me pas marrë 3 pikë, po që me bo, po padyshim jam i lumtur edhe kam e punu fort për me bërë dhe gol atjerë, pa tjetër. Sefer, vetëm i gjë, se këtu në Tiranë, ndjesia është që sigur nga ka numë 3 pikë dhe notat kritike janë, janë të larta. Qarë gjëndje ka grupi? Si e keni komentuar ju këtë pik të barazim në Islandë? Po normalisht se jena mërzit, se dim se kena shumë kualitet dhe realisht u dashmi morë këtë 3 pik, po prapë se prapë një pik nuk ashtë ketë se kemi ndeshje tjera dhe pas 4 ditë që kemi me Izraelin, kështu që duhet përqendrimi maksimal, me pregatita ndeshje maksimalisht edhe dim se para tifozve tanë atje në Shqipëri, besoj që kënë me pas një shtysë më të madhe dhe kënë me mërë një rezultat pozitiv. Seferi, që tëmë që para ndeshës që nuk është keqë dhe një pik? Jo, mirë, okej, të njerë ishte pak i mërzitur në normalisht, po ma uroj, fa që ishte ndeshje mirë, kështu që, po është i mërzitur, në është i mërzitur se i kemë prit që ti marim 3 pikë. Oke, Tufe, atëre, ta lëmë Seferin të lirë, falenderojme, përqafojmë nga Tirana e presim dhe urojmë që me Izraelin të kemi atë Seferin e Radhbenës, a i që puf, dhe përtonë, si që li e i. Falenderit, Seferin, që kurse bashkë krimi dhe 2 minuta, Tufe, akoma. Falenderit, Seferit, përqafojmë nga Tirana, sëri. Gzim, përredin. Unë kisha për atë që iko, jo për atë që ri. E dipë qak, Mendi, s'ke gjë Mendi. Mendi. O, Mendi, mos të largo mërë Tufe. Po, pa të gjoj, ndërkoj që janë tifozët që të kanë rritur Tufe. A, në këto, shumë bugu, gëzim. Mendi, kur të pashë vidhin fare të qeshur, kam po shtypi që ndujen gëzuar gjithë për barazimin, a? Nuk di se kush mund të gëzuar me gjitha të, është e njëta për shtypi që tha dhe Taulandi për këtë parë, por dhe për relativisht e mërzitur, sepse në i farë mire edhe lua ma të gëndë. Janë mërzitur nga loja apo nga rezultati, Endi? Janë mërzit nga loja apo nga rezultati? Loja se nga rezultati besoj, që që rezultati e... Aja, mështë nga së pojendin, se të bëjë atje. Qa pati në i deklerat Tufa të Rejes direkt më sneshës? Qa ka në i lajmë tjetër nga komptare që në nuk e dim të lutë me shpejt? Atër përsa i përket deklaratëve të reja, se është paka shumë e njëta gjë, dhuruam një fitore të cilë dhe kishin një dorë, dhe është një situatë relativisht e zymë përsa i përket rezultatit, se që pretendoni kishin në faktin në suadra dhe drejtuset e saj, pretendoni që përnë një fitore në të ndeshës parë këtu në Islandë, dhe në i farë mëre e gjithë situata në Islandë nuk është se ishte shumë entuziaste, sot ishte një ditë feste, në stadion nuk është se kishte ajtë shumë tifozë, si që janë parë gjithmonë dhe që si që janë i pike fort për skuadrën islandeze. Pra, relativisht ishin gjërat dhe faktur të ori kishë në favor në të tip dhe një rezultatit tonë pozitiv. Me gjitha të kishim, pra, arritë në bajë një pikë, do është ta do të bëjmë diçka për të rekuperuar edhe me rikëtimin e Brojës, i cili nga sot do tjetë në Tiranë, se bashku me rekuperimin në Zunit, që me shumë gjasa do tjetë në deshe në arqme me Izraelin e rekuperimin në Tiranë. Po të aftot ju është dit akoma se shofë që s'ka në atë fare, shkjo periua që s'ka dy. Këtu është dit 24 orë. Pas ka tjetë që unë gjumë duhet, a?